Dy vëllezër binjak, që bërtejnë gjashmërive në pamje, ata i bashkon edhe profesioni. Gent dhe Blen Gjini, binjakët nga Prizreni, ditët e tyre i nisin dhe i përfundojnë së bashku. Është vështirë të dallosh se cili është cili, madje kjo dilem ka qenë prezente gjithmonë që nga fëmiria e tyre. Si binjak ne gjithmonë kemi qenë karakteristik, sidomos që në hapat kur kemi marrë, kur kemi lindë si fushnje, si fëmi, duke qenë gjithmonë identik, sepse si binjak kemi një vezor, e si një vezor të binjak, si që dim mjekësia dhe vetë që përsi përshimi, neve në përveç pames duke si identik në lidhën e emocionit, gjithmonë familia, miqtë kanë qenë të preokupuar në mënyrë simpatike të na pyesin se cili na kanë përzier, na kanë gatruar. Kështu që gjithmonë jemi rrit, jemi zhvilluar dhe ende e ballafaqohemi me këtë sfidë. Them plezeshëm se njerëzit janë kurioztar të dinë se si është jeta e binjakut sot. Qoftë jetën familjare, qoftë si vëllezër, qoftë edhe në profesion. Lidhja afër që kanë dhe të qenit binjak i bashkon edhe në emocione dhe arsye, por çka dallojnë ata nga njëri tjetri? Po, për nga natyra, unë jam të themi kushtimisht si më gjakëzet. Po, jo në atë kuptimin që rebeliona, po rebeliona në kuptimin e fjallës. Padrisis. Padrisis, po. Ky vlau pa ngurohet të balafaqot me njës kur edhe neve nga bëjnë të padrisi, kur balafaqot me njës negativ dhe të like profesion e kemi, njërsim. Ky nga natyra është me i butë. Gjithmonë unë jam e i pare që e thejë kushtimisht akullin. Edhe dal flasë. Po, nuk do të thonë që veç une, po edhe ky, po ky gjithmonë lur anën e të kushtimisht një polici mi, një polici keq. Gjithmonë do të nxjerrë në rol. Edhe kështu që për gjërat më sfiduese më të rënda unë i marr. Une jam ai. E ky po më të lehtat ky. Për dialog, për kompromise, negociata, për diplomaci, do të vlloj, ja. Do të thotë ngjet. Po për ballafaqim. Une. Për ballafaqim. Çi kjo është dallimi pse? Qëndrimi larg njëri tjetrit është shumë sfidues për binjakët, sepse ata ndihen të plotësuar vetëm kur janë afër. Ndjenjat i kam për shembull nëse unë jam lidhë, në fakt që mua më qenë lidhë me një vajzë, gjithmonë ky prekupot edhe unë e shkruj edhe pse ndaj kohë me të, jam me të, ky interesohet edhe flet edhe shkam të bëhet, unë gjithmonë duhet të përgjigjem. Po aty vret mungesë. Edhe nëse jam lidhë me një femër, po problemi është çka do të ndodhë më aty tje kur do të martohemi. Po pavarësisht rezultatit, na do t'jemi gjithmonë bashkë. E si pas tyre, as martesa nuk do t'i ndaj. Po, këto herët është të mendojnë, po, kam qenë sfiduese, po, unë sa di, na du t'me po një zgjidhe në kuptimi që prap t'jemi bashkë. Kështu që fështirë, në të mendojnë gratë tona shka të bëjmë, se ne që tu deklaratëromi, se ne du t'jemi bashkë. Qokë, tjetojmë me një shpi, me një qati, por nuk të ndami. Sepse Zotis nga ka ndonë, tash nga të ndonë. Kështu që natyra jemi, genetika jemi kësisoj, si binjak. Shkom me thonë diçka se pe predikoj qështë, po që kjo besoj do t'jetë rezultat. Unë e që shohë dhe ashtu edhe kjo përgjitët njëtën se binjak. Profesionin avokatit e kanë të trashëguar nga familja, dhe për këtë zgjedhje ata nuk kanë pasur asë një dyshem. Për me qenë të dy jurist që jemi profesionit si avokat, që e ushtojmë këtë profesion, kemi pak edhe anën familjare ku prindi, fakt, përne me prindin me nonë, ka qenë gjyqtore, tani ka kalu avokate, e kena trashiku brez pras brezi këtë profesion. Kena pas një loj profesionit që kemi dash edhe jemi lidhë për këtë drejtësi. Dhe më nësi nana që ka kontribu për gjyqësi, edhe normal tash edhe nja e kemi trashikuat profesion me qenë avokat të dytë. Po të dytë avokat që kemi zhjetë profesion, një profesion që veç e përqej, edhe kontribuim gjdo e lanë me qenë sukses. Që të dy në raste gjyqësore janë si një avokat i vetëm. Janë një mori rastës që ne themi kushtimisht që kemi bo jehon pak buj në persona, qytetarë që na kanë admiru si avokat që jemi edhe më të sukseshëm edhe më të guximshëm. Gjithmonë kemi luftuar në krah të pa personën që të cilët ju shbërë e pa drejta, në që me angazhimin tonë na gjithmonë të pa drejtën e kemi këtu në të drejtë personit, një të drejtë e cila është muar. Kemi pas rastet shumë, është rasti muj me ta mund të veqon rasti policit Ami Hoxha, rasti ashtu quajtur të një postimit në Facebook, ku një policë shkruan për të drejtat e ti në punë të cilat i muon, për pagat e rezishpëris në orar të tepërt, edhe kjo suspendohet nga në autoritetet policore, dhe ne e përfaqësojmë këtë qështë dhe kjo merë jehon, merë karakter të zgjuarës elitës intelektuale që ne të avokatët të amirek
hoxha kanë anuar dhe kjo neve na ka bërë që të jemi të na hapën rrugët edhe të dalim në televizionet, të dalim në edhe të dalim në procedurë që këti personi edhe kategorisë të këtyre personave që edhe polis gëzojnë të drejtë të jenë qytetarë të shkruajnë komente, e ashme ti pak kur i njëjti ka shkuar për një koment të kushteve të punës e ne kemi luftuar me një dukuri që sindikata policisë, fakt menaxhmenti i policisë e ka suspenduar, që besojmë që ka qenë e pa drejtë dhe besojmë që këtë procedurë na kemi fituar dhe sot Amiri gëzon një status të mirë dhe është shumë i kënaqur me ne. Së fundi ata kanë fituar një betejë gjyqësore ndaj Bexhet Pacollit, e ky është rasti që i bën më së shumti krenar.